I arratisuri Altin Ndoci u arrestua gjatë operacionit Plumbi i Artë si i përfshirë në bandën kriminale. Altin Ndoci ka qenë i dyshuar për vrasjen e katër personave, fillimisht dy vëllezërve Besmir dhe Viktor Haxhiaj në Durrës dhe ekzekutimin e dy personave të tjerë në vitin 2020, Angelo Avdia dhe Dorian Shkozën. Por më 2 prill të vitit 2024, Gjykata e Posaçme ka pushuar të gjitha akuzat ndaj Altin Ndocit, përfshirë edhe dyshimin për vrasjen e Dorian Shkozës dhe Angelo Avdias, duke shpallur të pafajshëm. Ishin dëshmitë e të arrestuarit Klevis Alla, i cili e përfshinte Altin Ndocin në këto katër vrasje, por Gjykata e Posaçme nuk u bind nga këto dëshmi, çka bëri që të marrë pafajësinë. Nga ana tjetër, për vrasjen e dy vëllezërve Haxhia, Gjykata e Posaçme dënoi me 25 vite burg Klevis Allën. Megjithëse Altin Ndoci fitoi pafajësinë në vitin 2024, ai nuk mundi të dalë nga burgu pasi Prokuroria e Posaçme ka ngritur akuza të tjera kundër tij pas dëshmive të Nuredin Dumanit, i cili e përfshin në disa ngjarje të rënda. Në dëshmi të dhëna në SPAK nga i penduari i drejtësisë Nuredin Dumani, Klevis Alla dyshohet si pjesëmarrës në vrasjen e Andi Zylyfit dhe plagosjen e Ardit Uruçit, kryer në bashkëpunim në formën e grupit të strukturuar kriminal. Gjithashtu, Ndoci mbahej në burg edhe për veprat penale, mbajtja pa leje dhe prodhimi i armëve shpërthyese dhe i municionit, e kryer në bashkëpunim në formën e grupit të strukturuar kriminal, si dhe grupi strukturuar kriminal. Në një tjetër episod në shkurt të vitit 2025, i penduari i drejtësisë Nuredin Dumani ka rrëfyer para togave të zeza disa nga krimet e kryera nga ai dhe banda e një tjetër të arrestuari nga SPAK, Erion Alibejt. Dumani ka thënë se pas masakrës së Bradasheshit, ku mbeti i vrarë vëllai i Erion Alibejt, grupi kriminal do të merrte hak ndaj rivalëve dhe do të vriste në Elbasan kush t'i dilte përpara. Me porosi të Alibejt, ky i fundit ka akuzuar edhe Altin Ndocin se kishte qenë në grupin e ekzekutorëve, madje kishte tentuar t'i vriste vëllan, por ishte bllokuar arma. Mirë, rikthehemi dhe flasim jo thjesht për arratisjen spektakolare të Altin Ndocit, por përse Etleva Altin Ndoci ishte një personazh kaq Në fakt janë personazhe, personazhe që ia thashë edhe çfarë profesori që nuk kanë asgjë për të humbur. Që një njeri që rrezikon kaq shumë, se ai kishte të paktën 4 vrasje që SPAK thotë i kemi të dokumentuara, përveç 4 të tjerave që u rrëzuan, për cilat ishte identifikuar nga një po, ish bashkëpunëtor drejtësie. Është i padënuar, po është në dy procese të ndryshme, për dosjen Plumbi i Artë, akuzohet për një vrasje dhe një vrasje tjetër të mbetur në tentativë, ndërsa në dosjen tjetër të vitit 2024 akuzohet për 4 vrasje, për 3 vrasje dhe një dhe grabitjen e ndodhur në pistën e aeroportit të Rinasit. Edhe për edhe po, për një nga për atë të fundit? Ato në pistë, që mbeti edhe një i vrarë, një nga grabitësit. Po, po, një nga grabitësit, po, po. po. Për një tjetër grabitje të ndodhur në Fier në vitin 2018, që pati edhe një përplasje me punonjës e policisë dhe mbeti i vrarë një nga bashkautorët e grabitjes. Më pas janë akuza të tjera për armbajtje pa leje, për sigurim kushtesh për të vrarë Erion Alibej në dy raste, për të vrarë Arjan Spahiun që ishte pjesë e klanit Alibej në një rast tjetër dhe shumë ngjarje të tjera. Megjithatë, historia e tij nuk ka nisur, sepse çdo njeri i tillë që fuqizohet dhe kthehet në një një personazh të tillë, e ka një të shkuar që e nis me vepra më të lehta penale. Të themi në Policinë e Tiranës ky njihej që nga viti 2010, ishte arrestuar në atë dhe në fund pastaj kur u arrestua në vitin 2020, pas dëshmisë së ish të penduarit të drejtësisë, Klevis Alla, i cili më pas e humbi statusin, duke qenë se rezultoi që kishte pasaktësi dhe nuk kishte thënë të vërtetën, që implikonte Altin Ndocin në dy vrasje të dyfishta, pra në vrasjen e katër personave. Më pas doli në skenë edhe nga bisedat në platformën Sky, dhe nga dëshmitë e Nuredin Dumanit dhe të Erion Alibejt që e implikonin që nga masakra e Bradasheshit me tre të vrarë, një vrasje tjetër po në në rrethinat e Elbasanit edhe ngjarje të tjera kriminale. Po ja themi ky ishte në top 5, me sa me sa po në ndër 5 njerëzit më të rrezikshëm në Shqipëri duhet të ketë qenë patjetër apo jo. Besoj se besoj të paktën nisur nga akuzat, nisur nga akuzat dhe nga çfarë bisedonin personazhet e dosjes me njëri tjetrin në Sky, mbahej si një ndër personat më më të rrezikshëm. Paktën nga ata që kishte rekrutuar, po ka dhe një akuzë tjetër për përkrahjen e Talo Çelës që e kishte rekrutuar në grup, që dyshohet ta ketë ndihmuar në rastet kur ai ishte në arrati, që e kishte transportuar nga banesa të ndryshme në Durrës për t'iu fshehur policisë dhe e lëvizte edhe e orientonte se si t'i shmangej policisë. Këtu Karamuço pastaj dalim, nëse ky është një personazh i tillë, dalim patjetër që nuk mund të flasim më për shpërdorim detyre, them unë. Unë ta përmenda që është ende shpejt për të folë për shpërdorim duke parë dinamikën se si do hetohet, çfarë ka kryer konkretisht policia e burgjeve, ato që folëm gjithë elementët. Ky është një aset për grupet kriminale, ky që është arratisur. Është një aset i cili në këmbim të këtij nderi kaq të madh që i kanë bërë, që e kanë nxjerrë. Se këtu është problemi, ky mund të jetë jo, aktiv. Jo.